çdo procedurë dhe sot është momenti për të miratuar rregulloren, dakord? Po, zotë Alibea, i keni për të folur? Po, urdhëro. Faleminderit, zonja kryetare. Si thatë ju pak më parë, që janë praktik, pra grupet që krijoni ju janë praktik edhe i parlamentit, ju thash edhe njëherë, ju mund të krijoni grupe, pa do flasim. Po pra, unë po flas, nuk po flas, zonjë, unë nuk po flas për ty. Ti ke gjithmonë luksin që të flasësh në fund. Tani unë po flas për publikun. E publiku duhet të kuptojë një gjë. Keni shëndruar, ke shëndruar, të paktën me fjalët që the, rolin e këtij parlamenti. Nismat e deputetëve i merrin mbanë sirtar dhe u thua shqiptarëve, këto do t'i shqyrtojmë atë kur të bëhet bashkë muçi naçi baçi. Kjo tani kjo nuk shkon. Deputetët këtu kanë drejtat barabarta. Grup më të mirë, konsultativ, se sa i gjithë Komisioni Ligjeve nuk ka. Pse i fshini më? Kjo ishte ajo për atë se çfarë thatë. Tani kaloj tek pika e dytë. Në shumë mirë që është edhe avokati i popullit, unë do ta bëj pyetjen, pastaj po gjeti kohë në fund, pastaj të mund të japi një përgjigje. Po unë jam njohur me dy relacionet që sekretari i përgjithshëm i këtij parlamenti i ka kaluar Komisionit të Ligjeve lidhur me kandidaturat për KLP, KLG. Unë pa them që në fillim, nga ato se çfarë kam parë, avokati popullit me komisionin e vetë ad hoc ka pas një procesi të gjatë, në zhvilluar me një grup prej 5 antares, nga avokatia, nga akademia, ka përshtypen, nga gjykatat, ndoshta, ka bërë një filtrim gjërë e gjatë, thellë, besoj. Dhe rezulton që numri total i kandidatëve për KLP, Këshillin Lartë Prokurorisë dhe Këshillin Lartë Gjyqësor është diku ke 10. Sekretari i përgjithshëm i këtij parlamenti, një vartës i majorancës tek e fundit, sepse nga shumica e mbrohet, ka sjell relacionet. Dhe çka bër? Ka skualifikuar jo pak po 6 kandidatë. Pra 6 kandidatë nga ata të cilët aspirojnë të jenë në Këshillin e Lartë Prokurorisë apo Këshillin e Lartë Gjyqësor, i ka skualifikuar. Tani në pamje të parë ka një gjë. O avokati i popullit ka dështuar për të vlerësuar kriteret, kushtet, dokumentacionin, mund të jetë kjo. Mund të jetë ky një version, ose sekretari përgjithshëm i kuvendit, e them në një vartës i majorancës, në një kohë shumë të shkurtër, faret pa përfilshme krahasuar me atë të avokatit të popullit, ka vepruar politikisht. Unë nuk është i fallë, por nga analiza se si parlamenti është qasur sistemi gjyqësor, dhe në këtë rast KLP-s dhe KLG-s, për çdo mendje të arsyeshme arrihet të kuptohet që kjo është një lëvizje politikisht e orientuar ajo që e ka ekzekutuar, e ka ekzekutuar sekretari i përgjithshëm. Zoti Alibeaj, ju lutem, jo do t'ju ndërpres. Çështja e rendinitës ka të bëjë me rregulloren. Të lutem, ju shpjegoj një gjë. Avokati i popullit në lidhje me këtë pikë nuk është pjesë e rendinitës. Kur avokati i popullit të jetë në dëgjesë më pas, ju rrini, e dëgjojmë dhe pyeteni pastaj avokatin e popullit, trajtojeni edhe këtë çështje, por në këtë moment jemi duke diskutuar një çështje tjetër. Pra rrini, dëgjojeni avokatin, bëjeni pyetjet, por tani mos ja një kohë në komisionit e kjo pikë të renditës, sepse vendimet i kanë dhënë, vendimet e avokatit popullit dhe vendimet apo relacionet e sekretarit përgjithshëm janë objekt shqyrtimi nga ky komision në një procedurë tjetër. Për të mos e mbajtur gjithë komisionin peng në çdo pikë të renditës, sepse çështjet janë të rëndësishme, po duhet marrin trajtimin sipas radhës që kanë. Kështu që ne nuk kemi pse diskutojmë këtë çështje që nuk i takon këtij momenti. Mund ta diskutoni gjatë dëgjesës, keni drejtën tuaj, pyesni avokatin e popullit. Ju lutem përmbylleni. Keni një zakon të keq. Me gjithë respektin zoti Alibej. Po, dakor, dhe unë ju dëgjova me shumë kujdes. Unë kuptoj se sa herë që ka një çështje sensitive që prek majorancën, ju më një herë hidheni në sulm. Dëgjoj deri në fund.
Nuk e kam për të bërë pyetje. Ja solla në vëmendje. Tani drejtën tek çështja. Të lutem, pikë kjo çështje e rendit ditës. Çfarë keni për rendin e ditës? Sepse për çështjet e tjera siç e shpjegova, do kemi mundësi tërë ditën sot të sqarojmë. Që të mos e bëjmë duhet. Po, vetëm kurse jeni ironik ju lutem. Edhe para gjykimit. Këta thjesht vetëm çështje faktesh. Dhe për këtë çështje që po diskutoj, faktet fillojnë të gjenerohen që nga procesi avokati i popullit të përgjigjet kur të dojë. Unë ja solla në vëmendje, ndoshta nuk është të dieni. Me që raporton sot, po i them, ka dhe një fakt të tillë. Tani unë po kthehem tek çështja e rendit ditës dhe ajo që ka ndodhur. Çfarë doni dini se çfarë besoj unë? Është lëvizje politikisht e sekretarit përgjithshëm një vartës i pushtetit. Çfarë ka bërë? Ka skualifikuar pothuajse gjysmën e kandidatëve në KLP apo në KLG me një arsye të thjeshtë. Për të lënë në pishinë e atyre që do të zgjidhen në KLP apo në KLG njerëz të cilët kanë afiliacion me majorancën. Është kaq e thjeshtë. Dhe kjo është në fakt tregon, realisht tregon se cila është qasja juaj lidhur me sistemin gjyqësor, sistemin e pavarur. Vazhdoni ende si para 8 vitesh, fakt që në 2016-ën, të njëjtën histori për të kapur institucionet e pavarur të drejtësisë, Këshillin Lartë Prokurisë, Këshillin Lartë Gjyqësor. E pastaj ndrohet situata këtu, kur Këshilli Lartë i Prokurisë do të zgjedh kreun e SPAK-ut, ka një vrap si nga kryeministri edhe nga ambasadori amerikane siç ka ndodhur. Sepse ndodhi pikërisht këtu e 5 vite më parë kjo gjë që nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm spastrohen të gjithë ata të cilët janë jo në oborrin e majorancës, lihen ata të cilët janë në oborrin e majorancës. Tani, Komisioni Ligjeve, tu dalim të kjo pikë, Komisioni Ligjeve do të miratoj sot një rregullore. E ka në bazë të ligjit. Unë u asolla në vëmendjen tuaj që është detyrim edhe moral dhe politik që nëse do të konstatoni që sjellja e sekretarit të përgjithshëm, vendimet që ai ka nxjerr, skualifikimet që ai ka bërë janë jo të bazuara në ligje, në ligj. Janë ndryshe nga ato se çfarë avokati i popullit, i cili presupozohet të jetë jashtë konfliktit të interesit, s'ka interes. Paktën në dukje kështu është. Që ka zhvilluar një operacion të gjatë. Dhe sekretari i përgjithshëm ka vepruar me sa duket në kontroll dhe në tutel politike, do duhet që ky komision të rivendosë të drejtën në vend. Minimumi. Dhe kjo është çështje legjitimimi. Tani që ju të mos ma konsideroni që këtë janë thjesht retorikë politike e me radhë, edhe 2-3 shembuj të vegjël për të kuptuar se çfarë ka bërë sekretari i përgjithshëm. Në Këshillin e Lartë Gjyqësor nga kandidatët ka skualifikuar, të themi, ja po themun, 4 nga kandidatët të cilët janë renditur dhe me pikë më lartë. Pra ata të cilët avokati i popullit ka renditur më lartë. Zoti Ali Beaj. I ka skualifikuar. Ju lutem, zoti Ali Beaj. Dhe kjo është një provë. Zoti Ali Beaj, do t'ja ndërpres fjalën, sepse mirë, mund ta ndërpres. Jo, do t'ja ndërpres fjalën. Sepse në bazë të ligjit, nën komisioni i cili do të krijohet sot, ka përfaqësues 3 nga majoranca, 2 nga opozita. Ju keni përfaqësuesit tuaj atje. Si kualifikimet, si skualifikimet shihen nga ky komision dhe kërkohet një shumicë e cilësuar votash, pra as majoranca, as opozita nuk mund të vendosin dot të vetme, por do duhet të kenë një vendimarrje të përbashkët. Jo, do ta ndërpres, jo nuk kam mirë.